Atje do shtosha aktualisht zoti më shoqëtoi ndodhet në Ukrainë dhe ka ndodhur një incident pak më parë rreth 150 metra afër makinës president Zelenski është hedhur ka përplasur një bombë dhe është pandur alarmi fatmirësisht nuk ka pasur të lënduar kryeministri Mitsotaki dhe shumë erë të tjerë do të ndodhen ditën e vijim në Bukuresht ku do të fillojë kongresin e Partisë Popullore. Ka plasur bomba në afërsitë të presidentit Zelenski ndodhej dhe Mitsotakis bashkë me të? Po më thua? Zoti Mitsotaki ka shkuar një për një vizitë në Ukrainë dhe mediat sapo njoftuan që fatmirësisht nuk ka pasur lënduar dhe është shumë mirë misioni i diplomatik i Greqisë ku ndodhet kryeministri Mitsotaki. Por ajo që do të thojë është që është njoftuar që Mitsotaki do të udhëtojë për në Bukuresht ku do të fillojë kongresi i Partive Popullore Evropiane, ku dhe aty do të ngrihet çështja Bileri, si nga vetë Mitsotaki apo nga zoti Kefalojan, që është sekretari i grupit parlamentar të Eurodeputetëve të Demokratisë së Re në Parlamentin Evropian. Pra, nëse në politikë që ka Bileri, do të jetë gjithmonë në plan të parë dhe të ngrihet në çdo institucion apo organizëm, qofshin to brenda Greqisë apo jashtë Greqisë. Qafoku, sa probleme mund të sjellë në marrëdhëniet Shqipëri-Greqi vendimi për Belerin? Janë disa fakte si Dorela që e sfumojnë dhe e çojnë gati në zero këtë që ju thatë, sepse mbështetja për reformën në drejtësi dhe ai trup gjykuës është pjesë e reformës së drejtësi, është nga Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimi Evropian. Qëndrimet e drejtuesve dhe liderëve politik grek e kanë fjalën jo vetëm ata të qeverisë, por edhe të opozitës, janë me natyrë nacionaliste dhe nuk i bëjnë nder Greqisë si antare Bashkimit Evropian. Dhe më vjen keq ta them që politika greke këto ditë ka funksionuar dhe me çështjen Beleri ka funksionuar si një reminiscencë të kaluarës, sikur Shqipëria të ishte e vitit 1992-93 dhe nëse ne do kishim shkopi magjik si Dorela ta zhvendosim këtë proces në atë periudhë, lajmi nuk do ishte reagimet për çështjen Beleri nëpërmjet deklaratave, por do ishte operacioni fshesa. Pra ti sot si ten do trajtoje operacioni fshesa nga Greqia në Shqipëri, ku 100.000, 200.000 apo më pak apo më shumë shqiptar do ishin përzën dhe do ishin sjellë në kakavi. Ky do ishte lajmi sot. Ndërkohë Shqipëria vitit 2024 nuk është më 1992-shit dhe pesha specifike e Shqipërisë edhe në Bashkimin Evropian është shumë herë më e lartë se më parë dhe mbështetja e Shqipërisë që i jep Gjermania në Bashkimin Evropian, por edhe shtetet tjera, po specifikisht në mënyrë të veçantë Gjermania, është një garanci shumë e madhe për të mos kaluar pasaj të Shtetet Bashkuara të Amerikës, që janë mentori kryesor i kësaj reforme në drejtësi. Unë e thashë më lartë si Dorela që e ndaj procesin dhe çështjen në aspektin teknik me atë politik dhe nacionalist, të cilët të thjeshti kanë dashur të hedhin benzinë zjarrit, por në fakt nuk kanë bërë gjë. Është vendimi 2 vite burg për Belerin. Çfarë ndodh me Bashkinë e Himarës? Mua vjen shumë mirë si Dorela që unë e kam thënë te ty që kjo çështje parashikimin e kanë bërë ke aty që do kalojmë në zgjedhje të reja. Dhe zgjedhje të reja për kjo është sipas procedurave. Do kemi zgjedhje. Avokat? Po. Do me qenë se mula mund të jetë të dalte procesin fshesa, si va do të qapoku, unë kam qenë vetë, e kam përjetuar vetë. Kam qenë një malet Kastoriasa atëherë dhe kam pasur një histori shumë tjetër. Po kjo s'do të na thot na këtej 30 vjet mbrapa, pa edhe të na erësoj syt kur bëjmë fjalë për proceset e pa drejta ligjore që po bëjmë qi. Standardet e dyfishta që po zhvillohen në qi. Sot rreziku është që këto paraburgime të stërzgjatura, 3-4 të paraburgosurve në Shqipëri presin vendimin gjyqësor. Një të katër pa. Amerika një deklaratë si që bënde me gjyqin e të pesve në vitin 1995. Me gjyqin e të pesve, ja, ta, ata kanë namin me deklarata kishe për dit dhe media, gazeta, koha jon, i boton dhe për dit. Përse nuk kemi një deklarat nga diplomacia amerikane?
ju lash të mbaronit edhe nga qesh fundit besoj i kam mbajtur kërkoj dies avokat po besoj ky është thelbi që pse diplomacia amerikane nuk bëri deklaratën si në gjyqin e të pesëve. Diplomacia amerikane në fillim të këtij procesi ne kemi parë një deklaratë sa filloi sa u arrestua ditët e para ka pasur një deklaratë një personazhi e ditë zonë qa ishte. Së dyti, përsa i përket procesit, thamë se sa kjo është, këtu duhet na preokupoj standardet e drejtësisë. Nuk ka qënë kështu drejtësia. Pretendohet që është bërë më mirë, por nuk ka qënë kështu. Atëre mundet të dësot, jo vetëm që dënohesh pa prova, jo vetëm që falsifikohen provat, por janë dhe selektive, janë në shkërbim të ne. Si mundet të komentoj për të zënë dhe një standart tjetër të dyfish të zonë të zonjës Irena Gjoka të procesi Beleri dhe të procesi Berisha. Të kërkesa që i kemi bërë ne për leje të posaçme zonjës Irena Gjoka shprehet në vendim. I marim për kazus rastin Froku. Si është lejuar rastin Froku, si është interpretuar kushtet puta kur u lejua i Burgosur të shkojnë parlament, ma jetë dhe në lejeta. Zonja Gjoka thotë, nuk është kështu, është refuzuar Froku thotë. Shkojnë të Berisha. Berisha i kërkon leje për mua në mënyrë jo të duhur, për të shkuar se tjetër leja për të shkuar në punë, për të shkuar në detyrë dhe tjetër leja për të marrë mandatin. Është ndarë, për të marrë mandatin nuk pengohet në botë, nuk ka Europa edhe Strasburgu do shprehet shumë shpejt për këtë çështje. E zoti Berisha, zonja Gjoka thotë, është e vërtetë thotë që në dy raste është lejuar zoti Froku të vejë në parlament dhe thotë dhe ditët kur është lejuar, po për ligje të veçanta thotë. Pra, e njëjta gjyqtare, në dy raste e njëjtin, po ju zë pak shembull brenda një bisede të shkurtër. Si këto, kjo drejtësia e re ka plot. Prandaj po them, çto them sot duhet jetë këtu. Mirë. Si jo vetëm te Beleri që bëhet një proces i padrejt, po kujdo tjetër, sepse nesër do t'i vej dhe familjarit policit që ka bërë këtë gjë, dhe familjarit prokurorit, edhe miqësisë prokurorit që ka bërë këtë gjë, edhe familjarit të gjyqtarit që ka bërë këtë gjë. Se më të rrezikshëm janë ata që vetë afrohen, se ata vetë afrohen sot, dhe vetë afrohen dhe nesër të një patron i ri nesër pas nesër. Përsa i përket zgjedhjeve, se mbajta shënim dhe këtë, si do vej, si do ata e zgjedhjeve, me ndonë, ligji ka parashikuar që. Ligjërisht, qëfar duhet ndodhi kur një kryetar bashkije dënohet? Ligjërisht, atë që ka ligji, themine, ligji për qeverisje mendore, i ka përcaktuar, duhet të lejohet, betohet, që të marri mandatin, neni 6-10, është pjesë e mandatit. Po se lejuat vetuet, si do të shkarkoja? Edhe me inventin formës prerë, do jemi prapë për para një ngërqi. Si do të shkarkosh? Si do të shkarkosh? Si do t'i bërë zgjedhjet e reja? Duhet në lidhë të këshili ministrave për të shkarkuar. Po si shkarkon? Kë shkarkon këshili ministrave në qovë se ti nuk e lejon për një minut të marri mandatit? Ata nuk e lejojnë të marri mandatit, sepse ikën fryma e Goros në ajo bashki, edhe ata punojnë si da tje, marim frymën tjetër, po nuk e lejojnë të ndryshoj fryma. Duan frymën e... Pra, ideja nuk e është që nuk do lejojnë të betohet edhe në ambjentet e burgut? Po nuk do lejojnë, do vazhdoj 4 vjetë Gorua, 4 vjetë ka për të vazhduar Gorua të. Kjo është pendimi jo. Ska pasu në zjedhje, një marë... Kjo kasës, mund të vazhdoj Gorua ty këshu në këtë situasi, do vazhdoj Gorua. A ty do ke zjedhje. Nuk duan të interpretojnë. Në fakt, avokat, unë e di që ju nuk ju ka shpëtuar se jeni i kujdesshëm shumë Rama në një publikim në rrjetin social X para në mos gaboj një muaj e pak javësh, u shpreh dhe tha që është i shkarkuar Jorgo Goro, por ne duhet ndjekim procedurat e Bashkimit Evropian të kuptojmë se çfarë duhet bëjmë për Bashkinë e Imarës. Jo, nuk e tha kështu, e mori fundon në vendimi i pikërisht kësaj treshe, që tha të shpallim gjendjen e jashtëzakonshme, nuk tha, por thot Bashkimin Evropian si dhe këtu, po tha gjendje jashtëzakonshme, si në Spanjë e tjera, i referohet shteteve të caktuara, ne duam si Europa, nuk duam si gjendje jashtëzakonshme, por të jetë si Europa, ne atë duam. Okej, mirë. Qa thot kushtetuta? Dua të... Këto dite ka fjallën kushtetuta. Avokat, dua të të falenderoj shumë për ndryrën sot të program dhe kohën, se di që ishe i zonë. Edhe unë, përshëndes të reve, falenderit shumë dhe mua. Falenderit shumë. Qafoku, falenderit për ndryrën sot. Do të janë fakt të vazhdoja bisedën me Edmond Gurin. Edmond, të kërkojnë ndjes për minutat që u desh të prisje. Të lutem, duhet ndalemi pak të kajlajmi që dhe më herët, se janë duke shpërndarë të gjitha mediat ndërkomtare në fakt takimin mes Mitsotakis dhe Vladimir Zelenskit, që duket të pak të si pasësaj që thonë mediat greke, po zhvillohet normalisht, pavarësisht se më herët ka pasur bomba në afërsi të presidentit Zelenski. Si pas mediave greke, raportohet që në orën 11:23 minuta, ditën e mërkurë,
pran autokolonës së presidentit Zelenski, që ndodhej 150 metra nga autokolona e trupit diplomatik të kryeministit Mitsotaki, ka shpërsyer një raketë hedhur e lëshuar nga Rusia. Fatmirësisht nuk ka pas blenduar, me njëherë shefi shtabit i përgjithshëm i Ukrainës ka bërë një kontakt me ministrin e mbrojtjes greke, zotin Niko Dedjas, të cilin e ka informuar për ngjarjen në fjalë dhe ka siguruar atë që çdo gjë është në kontroll dhe nuk ka të lënduar apo të plagosur. Dhe nuk ka rrezik për jetën e kryeministit grek. Pra është çdo gjë okay. Kjo është ideja. Është çdo gjë okay. Fatmirësisht. E kuptoj. Edmond, dua të falenderoj shumë sot për kohën. Shumë faleminderit. Edhe për sjerimin e mediave greke, se unë nuk e njoh si gjuhë dhe më ndihmon gjithnjë edhe me ato përkthimet e titujve. Shumë faleminderit. Mirë, do ndalemi shumë pak sekonda në një hapësirë publicitare, kthehemi përsëri bashkë.